Fatimi reagoi për Bill Clinton në deklaratat. Reagova për deklaratat. Bill Clinton ka qenë i ashpër në raport me Kosovën, ka patur një pjesë të adresimit, por ju nuk po i besoni diçka, pse? Do isha kthyer veç edhe pak më herët te ajo që Kurti po nxit luftë dhe Kurti thol situatën në gjendjen ku është. Në nëntor të 2022 ka qenë një vendim i një anëshëm për me u tërhek për institucioneve dhe për me lonë atë zonë kompleksin të më ponë zonit ku mbi zotron krimi dhe korupcioni për masat më do. Këta njerë që u përpol që ju një integru jashtëzakonisht mirë i kanë kontribu kombit Kosovar, mesin e policëve ka pas edhe përdhunues të grave shqiptare gjatë luftës fundin Kosovë, të amnistuar me marveshje ndërkomtare edhe dveshur si policë, të cilët gjatë ditës e kanë bërë policin, gjatë natës e kanë bërë rujën e urës, edhe banditin edhe i kanë maltretu qytetarës shqiptare atje për cilët këtu në këtë studio zakonisht s'ka vullnet me u folë. Sot, po absolutisht kemi fati, kemi dhe emrat e njerëzve. Që duhet me levizit për kuroria me këtë që po jam veç ta përfundoj. Këtu ke pas qytetar. Ke pas zyrtar. Jam ta përfundoj. Zona Fatime, dalë te Clintoni. Dalë te Clintoni edhe. Kemi pas zyrtar shtetëror. Merë parasysh kritikat e një presidenti që ka bërë kaq shumë rëndësi. Zoti Sadiku, si dikush që punon edhe me grupe lobiste të ndryshme për çështje të ndryshme, e di saktësisht si funksionon. Ti i bën ftesë dikujt, e cakton një çmim, edhe ai vjen. Unilateralisht e ka bombarduar se vi. Tu shkerve e Lejo ta përfundoj, mos ndërhyj gjithçka kur nuk ke informacion edhe nuk i din gjanat. Unë nuk jam fajtore dhe nuk e kam obligim me të sharu. Nuk e kam obligim me të sharu ty. Nëse ti e fito... Unë nuk me din gjanat. Ai njeri ka ardhë aty me ftesën e Alex Sorosit, dihet... Alex Sorosi ishte aty. Ishte aty. Tregoma një fakt që Sorosi e ka si. A ishte aty me fotografi. Me fotografi ishte. Kush? Alex Soros ishte aty. Ishte aty. Se ka qenë aty, nuk do të thonë çaje ka ftu. Apo më lejnë ta përfundoj. Ideatori i Ballkanit hapur ishte aty pranishëm edhe njeriu i cili e kishte shkruar ide për këtë kishte qëllimi ty do me përmbysh fakte. Absolutisht. Jo problem. Ishte një debat ose një debat që dëgjoj fakte. Ne zoti Sadiku të lutem, nëse që vija shqiptare ka ftu zoj. Unë nuk po mundi me bërtit më tepër. Se për një më kush do të kopjojë. Edhe ju besoni që Clinton nuk e din situatën edhe ka qenë i cytur nga dikush që ta jep këtë. Ai nuk është situatë që ka rënë kjo. Ai nuk është më në zyrë, e din rrethana deri diku, megjithatë ai njihet si person që për fjalimet e tij paguhet ose punë të cilën zakonisht se nuk shkoj ministra jashtë bën nëse pyetën Fatime. E ndëruara Fatime, ka mundësi një pyetje shumë teknike. Mos e bëni zhurmuzit, lutem, unë ju dëgjova gjithë me radhë. Pyetje. Gjithë me radhë. Dhe unë po duhet të bëj mundësi ti më na elaboru dhe më na iluminu. Po, vetë ta përfundoj këto çfarë thotë. Është i rëndësishëm Bill Clinton. Është i rëndësishëm për fatin e Kosovës. Absolutisht. Edhe është figura. Se nuk shkoj kryeministri, presidentja, ministra jashtme. Vetëm lejo ta përfundoj. Me takun Tiranë. Gjys, tri arti kishin jo gaz veturës, kishin rri. Vetëm lejo ta përfundoj. Ore, me ftesë e pa ftesë. Më lejo ta përfundoj. Kush do mund ta ndalë te kryeministrin Kurti që shkoi ta takoj? Soros gjithashtu është një lloj ftesësh të thotë. A e din që Kurti ka raporte shumë të mira me Sorosin? Ai Soros është angazhuar me ndihmë. A e din që Kurti ka raporte shumë të mira me Sorosin? E territoreve në mes Kosovës dhe Serbisë, asaj idesë që e cila nuk u mbështet. A e din që Kurti ka raporte shumë të mira me Sorosin? Po absolutisht. Gjali Sorosit ka ardhur tri herë kata ku Kurti në zyre. Nuk ka mbështetur. Do të jetë mënu me kriju një armik që vini Kurti kur ajo ka mik. Jo, absolutisht. Vetëm lejo ta përfundoj. Të qenurit mik nuk do të thotë që un mbështes planet të projektet tua. Unë tash ajo pas ka vënë dallavera albi. Për shembull, nëse shkoj pak edhe lundrojm pak nëpër nëpër Zoti Kurti ka thënë jo Ballkani të hapur, jo ide së shkëmbimit territoreve, po megjithatë e ka mik Alex Sorosin. Matoshi ka thënë jo Ballkani të hapur edhe Ballkani i hapur doli siç ka thënë Matoshi. Po, se si duket. Po. Ju vendos dryri edhe aty si projekt. Po, kështu që mirë, ju vendos dryri, po shikoni përpjekje e të madhe për me ndërtu edhe armikun e jashtëm edhe armikun e mbrojtshëm. Absolutisht jo. Kjo është teoria mbi të cilën ti nuk mundesh me funksionu në një qeverisje ku si tu ditë me qeverisë dhe me mbajt popullizmin gjallë. Armiku i jashtëm tash është